një që unë nuk e kuptova nga marrëveshja sinqerisht ishte fakti që në qoftë se mazhoranca për shkak kalimit të afateve ligjore nuk mund të regjistrohej më si koalicion. Pse opozita duhet të regjistrohej në një koalicion të informe tillë, domethënë që të ishin në logon e PD-s? Sepse maksimizimi i votës së opozitës formula tjetër me koalicionin e mbarshëm ishte shumë herë më pozitiv. Krijonte frymarrje për konkurrim, binte në eficiencë shumë njerëz, shumë struktura, partive tjera dhe 100.000 vota që i kanë pasur në zgjedhjet e 2013-s, ndoshta mund t'i shtonin, por edhe mund t'i të paktën t'i binin si produkt te Partia Demokratike, në formë mandatesh ose në formë, do të thonë votash që bënin mandate për Partinë Demokratike. Dhe deri tani në analizën time të paktën të shpejt, do të thonë nga opozita nuk është marrë nga partitë tjera jo më shumë se 15.000 vota. Do të thonë un kam këmbgulur dhe nuk dua ta them këtë për asnjë arsye tjetër, por mendoj ka qenë drejtë që liderët e opozitës duhet bënin fushatën të gjithë Shqipërinë, duhet ishin mediatikisht të dukshëm dhe përveç asaj do të duhet kishin mundësinë edhe si them të bënin thirrje subjekteve tyre për të votuar. Ajo që unë do shpresoja ishte një parti demokratike mirë organizuar. Do t'ja them zotit Basha, t'ja them zotit Berisha, po t'ja them e gjithë miqve të mi me cilë kam 27 vjetë që punoj. Për fatin e keq, memoria historike në Partinë Demokratike shumë e dobët. Është si një magazin pa inventar. Partia Demokratike ka themelus, Partia Demokratike ka këshiltar, Partia Demokratike ka numrus, Partia Demokratike ka komisioner, Partia Demokratike ka ministra, ka deputet, pra ka pas një hierarki apo pjesë të administratës të jashtëzakonshme, të cilët do thonë kanë përfituar dhe kanë punuar me Partinë Demokratike. Dhe gjithë këta janë një aset i pa diskutushëm politik dhe elektoral. Unë gjatë fushatës elektorale u përpoqja të bëja timen, do thonë, nuk mund të ri pa vlerësuar këtu zotin Gjana, i cili nga mëngjes deri në darkë merre me fushatën elektorale, dhe pse nuk ishte vetë. Por është një aset politik i Partisë Demokratike, apo zoti Mustafaj, është një aset i Partisë Demokratike, duke ardhur fushat, duke bërë fushat për Partinë Demokratike, pa pasur interes specifik të vetin. Por sa të tjerë ka që prisin dhe duhet patjetër të ishin bërë pjesë aktive e fushatës elektorale. Për fatin e keq, ndonjëherë ideja e krijimit të e kësa ides brezat e rinj, brezat e vjetër, kryon një loj konflikti që këtër një loj përjashtimi. Dhe PD-ja ka të domosdoshme iden e përfshirjes. Dhe të kujtoj 2005-ën, ku erdhi zoti Basha, zonja Bregu, etjere, etjere. Si erdhen? Erdhen për shkak, do të nëse Berisha mendojnë që duhet binde të rinj, por rithiri dhe atë pjesë e cilat kishte qenë deri në konflikte, do të thënë, të pa imagjinushme, të ashpra me të. Pra e bëri këtë sepse do të thonë koncerni i liderit duhet vinë gjithë secili të bëj kontribuim, sidomos kur je në opozitë. Në kur je në opozitë nuk e ke asnjëherë luksin për të përjashtuar. E ke vetëm duhet të kesh detyrim për të përfshirë. Dhe kjo mendoj do të thonë edhe element tjerë të fushatës. Por mendoj për të ardhmen. Është domosdoshme që shumë miq të Partisë Demokratike, themelues, të cilët kanë pas një ideal që themeluan këtë parti. Shumë njerëz të cilët do të thonë e kanë ndier veten ndoshta të përjashtuar me apo pa drejtë. Shumë njerëz të cilët e kanë ndjerë veten me njanuar, shumë njerëz të cilët mendojnë që kanë një autoritet dhe një forcë për të ndryshuar Partinë Demokratike. Dhe kur flas për Partinë Demokratike, flas për të gjithë djathën, duhet patjetër që të bëjnë pjesë e një procesi përfshirje. Edhe brenda saj të përcaktohen se kush janë vlerat më të mira.